Të punoni jashtë shtetit mund të jetë një përvojë jashtëzakonshme për ju. Ajo ju lejon juve të mësoni kultura të reja, të mësoni një gjuhë të re, të jeni pjesë e tregut global të punës, të zhvilloni aftësi personale dhe profesionale, të zbuloni se si të tjerët e perceptojnë Kosovën dhe shqiptarët. Përfaqësoni sa më mirë veten dhe vendin tuaj. Shihni botën me njerëz të rinj dhe të zbavitëni. Nëse jetoni një kohë të gjatë brenda një shteti, përshtypjet tuaja lidhur me kultura të tjera lidhen vetëm me qëndrimet tuaja afatshkurte gjatë pushimeve. Të jetoni në një shtet tjetër për një kohë më të gjatë ju mundëson të njihni më mirë një shtet, gjuhën dhe çdo gjë në lidhje me kulturën e saj. Mirë po, por më shumë ju do të mësoni se kush jeni ju në të vërtetë. Kush jeni ju jashtë familjes suaj dhe jashtë shtetit tuaj, kush jeni ju në rrethin tuaj të ri, a jeni të gatshëm të identifikoni mundësitë reja që ju ofrohen, a jeni të guximshëm të zbuloni se si operoni në një shtet tjetër, çfarë zakonesh ka popullsia e saj dhe si i përjetoni të gjitha këto në mendjen tuaj. Prej përfitimeve personale të cilat do t'i fitoni gjatë qëndrimit tuaj në një shtet tjetër, ju do të jeni po ashtu pjesë e tregut të punës të atij vendi. Aftësitë tuaja gjuhësore, sensi juaj për të mësuar kultura të reja, po ashtu edhe niveli juaj i pavarësisë janë prej aseteve kryesore. Aftësitë tuaja gjuhësore, sensi juaj për të mësuar kultura të reja, po ashtu edhe niveli juaj i pavarësisë janë prej aseteve kryesore me të cilat do të konkurroni në tregun e punës. Lejoni që CV-ja juaj të flasë për ju tek punëdhënësi, se ju jeni një individ i guximshëm dhe jo vetëm që e keni sfiduar veten tuaj brenda shtetit tuaj, por aftësitë tuaja kanë arritur të dërgojnë në një nivel tjetër, duke konkuruar në tregun global të punës. Puna sezonale jo vetëm që do të zgjeroj horizontin tuaj personal, mirë po do t'ju ndihmoj të diversifikoni profilin tuaj dhe të ngritni aktivitetin tuaj drejt punëdhënësve të ardhshëm. Por kush mund të jetë pjesë e këtij programi? Shtetasit e Kosovës brenda moshës 18-35 vjeç, studentët, punonjësit e rinj, profesionistët të rinj dhe të rriturit e tjerë të cilët do të përjetojnë jetën dhe udhëtimin jashtë shtetit dhe do të rrisin nivelin e tyre të punësimit. Por si të merrni pjesë në këtë program, mjafton të aplikoni në www.punsohu.eu.